Kjo është shtatorja ish kryeministrit britanik Tony Blair, e cila do të vendoset nesër në Ferizaj në sheshin që do të mbaj emrin e ti, e punuar nga skulptori Agon Qosa. Shtatorja ish kryeministrit britanik që ndihmoi në çlirimin e Kosovës, vendoset në përvjetorin e 25 të çlirimit të Ferizajt. Këtë pritet ta bëj vet ish kryeministri Blair, një ditë para zbulimit të shtatorës, duket se gjithçka është gati. Ne si Kosovë kemi një lloj borxhi ndaj tij, të paktën mja bëu një shtatore për gjenerata që vinë, për brezat që vinë, që me kujtu, mi ditë, mi shte vërtet, se kush na ka ndihmu, kush na u ka gjithë pronë në momentet më të rënda të historisë tonë, të popullit tonë. Ky projekt financohet në tërsi nga donatorët vullnetmije, qytetarë dhe biznese, nga Ferizaj, Kosova, diasporat, që të kam bështetë këtë projekt. Qytetarët e Ferizajt e mirëpresin vendosjen e shtatorës e Tony Blairit në sheshin e qytetit. Një gjithë shumë e rëndësishëm për qytetarët e Ferizajt. Dhe me thonë me pas një figurë si Tony Blairi këtu, ku kalujem gjithë ditë edhe dhe me thonë me pa figurën e tina, edhe dhe me thonë nga tregonë se qka ka bojë për vendin tonë. Ashtë da shumë herët për kontributin që ka dhonë Tony Blairi, që ka dhonë diplomacia amerikane, dhe do të përkullemi për gjestin e tyre të madhë njerëzorë, që e shpëtoj këtë popull nga më i keqja. Kjo shtatore është e mundësuar me ndihmën e donatorëve të ndryshëm.